Ish ministri e jashtë me njëherë është deputete dhe antare e kryesisë Partisë Socialiste, Arta Dade, në një intervistë të shprehur se pas zgjedhjes së presidentit, PS do të bëjë opozitë fort. Duke folur për ndryshkimin e PASOK në Greqi, ajo thotë se në Shqipëri PS është në opozita të tjera dhe së bashku me koalicionin opozitar do të vinë në pushtet. Ajo thotë se në Shqipëri PS është në opozita të tjera dhe së bashku me koalicionin opozitar do të vinë në pushtet. Sigurinë e saj ajo e mbështet në faktin se PS e ka derën të hapur për koalicion me gjitha partitë politike që kanë në programin e tyre rrëzimin sa më shpejt të Berishës nga pushteti. Dade është shprehur se PS bën koalicion edhe me LSI, nëse kjo parti kontribon për rrëzimin e Berishës nga pushteti. Partia Socialiste do të bëjë koalicione të mëdha, përpos që vetë është forcë parë politike në vend. PS do ta lërë derën të hapur për koalicione të mundshme me gjitha forcat politike që në programin e tyre kanë rrëzimin e Sali Berishës nga pushteti, rikthimin e votës lirë dhe orientimin drejt së ardhmes. Ajo nënvizoi se sfidën presidenciale partitë duhet të hyjnë vetëm atëherë ku përmes negociatave të jenë të përcaktuar kriteret për kandidatin konsensual. Nuk dua të flas për votimin për kreun e shtetit, pasi PS është e interesuar për procesin. Edhe partnerët tanë ndërkombëtar janë shprehur se palët duhet të bisedojnë dhe të arrijnë të zgjidhin një president konsensual dhe të gjithë pranuar, duke kërkuar dhe një përgjigje të Berishës e Metës për letrën e dërguar nga Rama për presidentin.